Mesjava rikthen kupën e Shqipërisë në futboll, gare e cila është futur në momentin më interesant pasi kanë mbetur në lojë 4 ekipe. Just në finalet e para luajnë këtë mërkurë dhe çiftet do të jenë Egnatia Vllaznia e Kuksit Tirana. Veri lindorët janë befasia e kupës, ndryshe nga kampionati ku ndodhen në vendin e fundit, e do të kërkojnë të surprizojnë edhe Tiranën në sfidën e parë që luhet në fushën e tyre. Bardeblut e shohin kupën si shpëtimin e sezonit, pasi në kampionat paraqitja është shumë për dëshiruar. Sigurisht është një ndeshje që ne kemi vlerësuar maksimalisht, është gjysmë finale e kupës, është një trofe në lojë, të cilën ne do bëjmë maksimumin në këto dy ndeshje, po sidomos ndeshjen e radhës që kemi nesër. Skuadra e Kuksit është një skuadër që sidomos me ardhin e Devollit ka rritur pak agresivitetin në fushën e lojës, pra ka ndryshuar pak. Por gjithsesi ne kemi idetë qarta për ndeshjen e nesër. Për sfidën e parë të së mërkurës në Kukës Arena, Tirana i gëzohet rikthimit të dyshës së titullarëve, Najdovski dhe Patrik, ndërsa mungesa e vetme është ajo e Metës.